Që kemi njerëz, sot do të përgatisim një smoothie së bashku. Unë jam pak e ftohur me grip ose me këto virozat që po qarkullojnë dhe nuk isha fuqi fare dhe thash më duhet patjetër një smoothie i tillë, një bombë vitaminash dhe energjish. Normalisht tani do të vazhdojmë me përgatitjen, do t'i bëjmë në blender dhe përbërësit kryesor do të na duhen frutat e pyllit miksa. Këtu kemi anafera, boronica, janë gjitha. Pra, një banane, qumësht, unë përdor këtë kohë të fundit me vitaminë D, duke qenë se normalisht vitamina D gjithmonë i duhet trupit, është shumë i mirë, dhe fara chia. Fara chia janë super, nuk e di, besoj gjithë e dini benefitet, por gjithsesi do ju a lënë në përshkrim për gjitha përbërësit, benefitet që kanë dhe çfarë benefitesh ka kjo super recetë dhe ky super lëng që do të përgatisim për trupin ton. Sidomos ta konsumoni në mëngjes, ta nisni ditën me këtë, shikojmë përgatitjen. Kjo ishte, do e lëm për 10 minuta, 15 minuta, sa farat e qies të bëhen pak të trashen, edhe keni gati. Unë nuk kam nevojë ta kthej në gotë, sepse pi direkt ujë, thjesht i ndroj kapakun. Ky është kapak për ta bluar, ndërsa ky është thjesht për ta pirë. Gjithsesi, nëse jeni të interesuar dhe për këtë, më thoni, ose t'ju lë dhe linkun poshtë, në kam bler në Amazon, është shumë i mirë në fakt, edhe nuk bën shumë mpis kryesorja. Shikojeni pak, që nga ngjyra është, nuk e di, super, ja vlen, edhe ju jep energji, ju jep vitaminat që ju duhen, gjitha më radhë. Këtu kanë rënë farat e qies, por do ta pastrojmë tani pa problem. Atëherë, kjo ishte receta për sot dhe na presin shumë receta të bukura. Unë po mundohem të postoj çdo ditë, çdo ditë video. Kështu që mos harroni të bëni subscribe që mos të humbni recetat e ardhshme. Na presin super receta për vlera ushqyese, për këto ditë të ftohta dimri, për këto virozat që qarkullojnë, por dhe pse jo, të hajmë diçka të shëndetshme dhe super të shijshme. Na ndiqni dhe ju përshëndes deri në videon tjetër.